Nga data 1 korrik deri në fund të muajit gusht në bulevardin Epidam në Durrës nga ora 18:00 deri në orën 23:00 do të ndalohet qarkullimi dhe parkimi i mjeteve. Masa ka për qëllim lehtësimin e lëvizjes së qytetarëve, vizitorëve dhe turistëve të shumt që shkojnë në Durrës për të kaluar pushimet verore. Bulevardi Epidam do të kthehet në një pedonale për të gjithë turistët dhe qytetarët e Durrësit, duke filluar nga data 1 korrik 2025 deri më 31 gusht 2025, nga ora 18 deri në orën 23 të mbrëmjes, bulevardi Epidam do ndalohet qarkullimi i automjeteve dhe parkimi i tyre. Rrugët alternative që do ndiqet pas bllokimit të bulevardit është rruga Kaltopia, e cila varion nga prefektura në drejtim të Vilës Zogut. Policia e Durrësit në bashkëpunim me Policinë Bashkiake do të jenë në monitorim të akseve rrugore për zbatimin e kësaj mase nga ana e drejtuesve të mjeteve, por edhe nga banorët e rezidentë të kësaj zone.